Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, ky është edicioni i zgjeruar i lajmeve dhe këto janë titujt kryesorë të tij. Në një letër drejtuar qeverisë, KS sqaron se ligji i teatrit i depozituar në parlament nuk shkel marrëveshjen e stabilizim asocimit, por ka nevojë për amendim që të sigurohet më shumë transparencë dhe pjesëmarrje në garën e aktorëve të tjerë të interesuar. Partia Socialiste e konsideron propagandë politike propozimin e Lulzim Bashës për veting në politikë. Sipas Ballës, Byroja Kombëtare e Hetimit dhe struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK nuk ndalen vetëm tek politikanët, por edhe tek familjarët e tyre. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste votoi për përjashtimin e deputetit Gjetan Gjetani, vendim që Rama e artikuloi live javën e kaluar. Vetë deputeti tha përpara këtij vendimi se do të vazhdoj të kontribuoj si deputet dhe do të kërkoj interpelancë me ministrin e Brendshëm. Opozita përshkallëzon lëvizjet për konkretizimin e vetingut në politikë duke ngritur grupe pune për ligjin, ndërkaq që edhe këtë javë do të bojkotoj kuvendin dhe do të mblidhet në Durrës. KPK shkarkoi gjyqtarin e apelit të Durrësit, Bujar Hoti, që është një herazi kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ndërkaq në kolegjin e apelimit shqyrtohet ankimimi i komisionerit publik për magjistraten Mirela Fana. Pasi gjyqtari i Korçës Besnik Shehu denoncoi dy shteta se e kishin kërcënuar me jetë, vëllai i Emin Myrtollarit akuzojnë gjyqtarin se ishte ai që provokoi për të krijuar një alibi që të largohet nga vendi. Shqipëria sfidon Skocin sot në mbrëmje me një objektiv të qartë, sigurimin e 3 pikëve. Kristian Panucci është i vetëdijshëm për forcën e kundërshtarit, por nuk bën kompromis me dëshirën për të fituar. Që sot transmetimet analoge morën fund dhe News24 mund të shihet në platformën RTS Digital dhe DVB-T2 me numrin 8. Komisioni Evropian zgjidh në një farë mënyre ngërçin e krijuar për ligjin e teatrit. Ligji i depozituar në kuvend për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar duhet amenduar për të siguruar më shumë transparencë dhe garë të hapur të kompanive private që duan të aplikojnë një propozim për projektin. Kështu ka konkluduar Komisioni Evropian, i cili i ka dërguar një letër qeverisë ku i sugjeron asaj të ftojë edhe aktorë të tjerë të interesuar në garën për ndërtimin e teatrit. Shefja e njësisë për Shqipërinë dhe Bosnjë Hercegovinën në drejtorinë e përgjithshme për politikat evropiane të fqinjësisë dhe negociatat e zgjerimit, Michela Matuella, i ka dërguar një letër qeverisë në të cilën shkruan se Komisioni Evropian nuk ka asnjë kompetencë për të vlerësuar përputhshmërinë e ligjit special me kuadrin ligjor aktual të Shqipërisë, por nga ana tjetër ajo shprehet se nuk ka shkelje të marrëveshjes së stabilizim asocimit. Gjithashtu në letër shkruhet se Komisioni Evropian mirëpret vullnetin e autoriteteve shqiptare për të amenduar ligjin me qëllim hapjen e garës për projektin e teatrit kombëtar në mënyrë që çdo kompani private të mund të aplikojë një propozim për projektin. Ndërkohë, pas këtij lajmi ka reaguar edhe Partia Demokratike që pohon se ligji fusha SHPK ka shkelur legjislacionin evropian. Pohon se u shkel legjislacioni evropian për prokurimin publik. Partia Demokratike thotë se ky ligj i fal 205 milion euro kompanisë 2 lalve. Partia Demokratike pohon gjithashtu se Bashkimi Evropian detyron 2 lalët të bëjnë ligj të ri dhe të bëjnë garën. Kjo është fitore e një betejë. Falënderime për KN, reagon kështu Partia Demokratike. Pas kërkesës së kreut të Partisë Socialiste Edi Rama, pak ditë më parë në asamble, nuk ka vonuar votimi për përjashtimin nga partia të Gjetan Gjetanit. Në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar të socialistëve, është zyrtarizuar kërkesa e kryeministrit Rama për largimin nga Partia Socialiste të deputetit të Kurbinit. Mësohet gjithashtu se në mbledhjen e sotme grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka diskutuar edhe mbi propozimin e kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha për vetingun në politikë. Sipas kreut të grupit Taulant Balla, propozimi i Bashës është thjesht propagandë politike dhe i dështuar. Ne jemi gati për veting të vërtet dhe reforma në drejtësi e garanton 100% atë, mësohet të jetë shprehur Balla në mbledhjen e grupit parlamentar. Sipas Ballës, Byroja Kombëtare e Hetimit dhe SPAK garanton plotësisht vetingun e politikanëve, pasi hetimi i tyre nuk ndalet vetëm tek politikanët, por edhe tek familjarët e tyre. Në një intervistë për News24 të dhënë përpara se grupi të votonte përjashtimin e tij, deputeti i Partisë Socialiste në Kurbin, Gjetan Gjetani, ka deklaruar se pavarësisht vendimit do të vijojë të jap kontributin e tij. Gjetani shpreh se brenda këtij muaji do të kërkojë interpelancë me ministrin Xhafaj për të raportuar mbi punën e policisë në Kurbin.
pasi Rama kërkoi përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste të deputetit të Kurbinit Gjetani, ky i fundit në një intervistë për News24 ka thënë se pavarësisht deklaratës së kryeministrit Rama, do të vijojë të mbetet në Partinë Socialiste. Unë nuk jam i larguar nga Partia Socialiste dhe nuk largoja asnjë nga Partia Socialiste. Kam qenë jam dhe ndëmbetem socialist. Fakti që nga ana kryetarit Partisë Socialiste dje është komunikuar që unë do largohem, kryetari i Partisë Socialiste mund të largoje si antar partie, mund të largoje tesën e partisë, por nuk mund të largoje dëshirën për të qenë socialist. Unë ka vite që kontribuoj në Partinë Socialiste, nuk u bëra antar i Partisë Socialiste sot ku Partia Socialiste është në pushtet, apo para 5 vitesh që Partia Socialiste ka ardhur në pushtet. Gjetani rikonfirmoi se brenda muajit do të kërkojë interpelancë me ministrin e Brendshëm për sigurinë në zonën e tij, si dhe do të flasë me emra e raste konkrete për çështje në komisariatin e Kurbinit. Në momentin që unë do kërkoj interpelancë, besoj se bën aktivisht do kërkoj interpelancë me ministrin e Brendshëm, do t'ja përmend të gjitha ankethat që kanë pasur për policinë e shtetit. Të gjitha me emra konkret, me emra dhe me raste konkrete. Më herët Gjetani kishte kritikuar qeverinë dhe policinë, pasi sipas tij në të ka efektiv të korruptuar. Edhe këtë të njëjtë opozita do të bojkotoj seancën plenare pas Shkodrës dhe Elbasanit, ka zgjedhur Durrësin si qytetin e radhës për të zhvilluar mbledhjen e grupeve parlamentare. Vendimi u mor gjatë mbledhjes së sotme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku ndër të tjera u vendos edhe bojkoti i komisioneve parlamentare. Në mbledhje gjithashtu diskutua aksioni i opozitës, marrëdhënia me parlamentin si dhe propozimet për ndryshimin e kushtetutës me qëllim vettingu në politik. Nisëm kjo e depozituar nga opozita në kuvend më 7 shtator. Për 4 objektivat e nismës së kryedemokratit Basha janë ngritur 4 grupe pune. Pas kësaj mbledhje, Basha ju drejtuai Gjermanisë për një vizitë një ditore në Bundestag. Prokurori Bujar Hoti nuk ka arritur ta kalojë sitën e vettingut. Sot komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi nga detyra prokurorin e apelit në Durrës. Pas hetimit të KPK, i cili është zhvilluar në 3 shtylla deklarimi pasuror, aftësitë profesionale dhe pastërtia e figurës, është vendosur se prokurori Hoti, që është kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, të mos kalojë procesin e vettingut. Po sot, në komisionin e pavarur të apelimit u zhvillua seanca për gjyqtaren Mirela Fana, e cila nuk u paraqit pavarësisht njoftimeve zyrtare. KPA vendosi që Fana të mos emërohet gjyqtare për 15 vjet. Komisioni i pavarur i kualifikimit, pas dorëheqjes së saj nga detyra e gjyqtares në gjykatën e lartë në janar të 2018-s, ndërpreu procesin e vettingut, por ky vendim u ankimua nga komisioneri publik, që e ka konsideruar jo të drejtë dhe kërkoi rishikim. Sipas komisionerit publik Mirela Fana, që është njëkohësisht edhe antare e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ka dhënë dorëheqjen si antare e gjykatës së lartë, por jo si magjistrate. Komisioneri ka raportuar përpara KPA-s se nga ana e Fanës nuk ka asnjë shprehje vullneti për heqje dorë nga statusi i magjistrates dhe as ndonjë akt që të shpreh këtë fakt. Partia Socialiste nuk humbet kohë në përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme lokale. Në Asamblenë Kombëtare u përcaktuan kriteret e përzgjedhjes së kandidatëve për këshilltar bashkiak, ndërkohë pritet që shumë shpejt të nisë procesi llogaridhënies së kryetarëve të bashkive që drejtohen nga të zgjedhurit socialist. Rreth 9 muaj para zgjedhjeve lokale, Partia Socialiste ka nisur procesin e përzgjedhjes së kandidatëve me të cilët do të përfaqësohet. Asambleja Kombëtare Socialiste miratoi kriteret për antarë të këshillave bashkiak. Ndër 6 kriteret e përcaktuara, kandidatët duhet të kenë integritet moral dhe kurajo civile për të luftuar korrupsionin, abuzimet me pushtetin dhe shkeljet e ligjit. Po ashtu kandidatët duhet të kenë kontribut në angazhimin politik. Sipas kritereve të përcaktuara, lista e kandidatëve për këshilltar të Partisë Socialiste duhet të ketë përfaqësim të gjitha kategorive sociale. Në raportin e publikuar në Asamblenë Kombëtare Socialiste, u paraqiten analiza dhe vlerësime të detajuara për punën e çdo bashkie që drejtohet nga të zgjedhurit socialist. Raporti specifikonte punën e secilës bashki, përsa i përket numrit të punonjësve, mbledhjes së taksave, furnizimit me ujë, investimet e kryera, si dhe mbështetja ndaj sektorit të bujqësisë. E bazuar në rezultatet e këtyre kritereve, kryetari socialist Edi Rama paralajmëroi se të gjithë kryebashkiakët që nuk kanë plotësuar asnjë kriter dhe përpasoj do të vlerësohen me notën 0, kanë shumë pak mundësi të rikandidohen si përfaqësues të Partisë Socialiste në zgjedhjet e 2019-s. Të gjithë kryebashkiakët, theksoi kryesocialisti, duhet të nisin një proces llogaridhënie me qytetarët, sikundër ka zhvilluar ekzekutivi dhe të gjithë deputetët socialist.
Duke konsideruar si imperativ nisjen sa më shpejt të këtij procesi, Rama tha se nuk ka asgjë më të rëndësishme në këtë moment se të qëndrohet pranë qytetarëve. Partia Demokratike bën përgjegjëse Ministrinë e Shëndetësisë për mungesën e ilaçeve për pacientët me hemofili në qendrën spitalore në Tiranë. Në emër të opozitës, deputetja Oriola Pampuri deklaroi se drejtuesja e Ministrisë së Shëndetësisë hesht, ndërkohë që rrezikohet jeta e të paktën 300 të sëmurëve. Sa kaq në një reagim, drejtoria e qendrës spitalore thotë se nuk ka asgjë të vërtetë për mungesën e ilaçeve për kurimin e hemofilisë. Opozita akuzon qeverinë Rama për braktisje të qytetarëve. Në deklaratën për mediat, deputeti Oriola Pampuri tha se një fakt i tillë vlen për të sëmurët me hemofili, jeta e të cilëve varet nga faktorët e mpiksjes së gjakut. Në këtë situatë, ku luhet me jetën e të paktën 300 pacientëve me hemofili, Ministria e Shëndetësisë hesht dhe nuk shpjegon pse QSUT nuk blen faktor të mjaftueshëm për trajtimin normal të sëmurëve. Ata nuk mund ta blejnë dot vetë faktorin, i cili kushton nga 1.200.000 deri në 2 milion lekë të vjetra. Ligjvënësia demokrate thekson se nëse qeveria nuk do të shpenzonte për luks, ilaçi për hemofilikët nuk do të mungonte asnjëherë. Vetëm në 8 muaj, qeveria Rama ka harxuar 6 milion euro për të bërë zyrat e veta të rehatshme dhe luksoze, ndërsa qindra pacientë me hemofili rrezikojnë të invalidizohen nga mungesa e faktorit. Këto para që abuzohen me tendera të tjerë korruptiv nga Ministria e Shëndetësisë mjaftojnë për të blerë faktorët për pacientën hemofilik dhe për të krijuar atyre kushtet të kurohen në qytetet ku banojnë, pa që nevoja të torturohen disa herë në muaj duke udhëtuar për në Tiranë. Por drejtoria e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, në reagimin ndaj deklaratës së deputetes Pampuri, thekson se nuk ka asnjë të vërtetë lidhur me mungesat e ilaçeve faktor 7, 8 dhe 9, të cilat shërbejnë për mpiksin e gjakut tek të sëmurët me hemofili. Një shpërthim tritoli ka tronditur qytetin e Krujës në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne. Persona ende të pa identifikuar kanë vendosur një sasi eksplozivi në oborin e banesës së 29 vjeçarit besnik Masha, drejtor në OSHE-n e Krujës. Fatmirësisht në shpërthimin nuk ka patur persona të lënduar përveç se dëmeve të shumta materiale në banesë, si dhe të mjetit të parkuar në obor. Sipas familjarëve, dyshohet se akti ka lidhje me detyrën e 29 vjeçarit si drejtori i OSHE-s. Nga ana e saj, kompania e shpërndarjes së energjisë sqaron se Masha është punonjës i saj që prej 5 muajsh dhe nuk ka asnjë konflikt lidhur me detyrën. Vjojnë hetimet për zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin e autorëve. Pasi gjyqtari i Korçës Besnik Shehu denoncoi dy shtetas se kishin kërcënuar me jetë, vëllai i Emin Myrtollarit akuzon gjyqtarin se ishte ai që provokoi. Bakim Myrtollari tha për News24 se gjyqtari Shehu e ka provokuar të vëllan për të krijuar një alibi që të largohet nga vendi. Pas shoqërimit të shtetasve Emin Myrtollari dhe Muhamet Hoxha në polici me akuzën për kërcënim të gjyqtarit të gjykatës së shkallës së parë në Korçë, Besnik Shehu, vëllai i Emin Myrtollarit, Bakim Myrtollari, thot për News24 se gjyqtari Besnik Shehu ka sajuar gjithçka dhe se kërcënimi nga Emini nuk ka ndodhur. Sipas versionit të vëllait, Emini ka qenë në vendin e tij të punës duke shitur fruta perime në tregun e Korçës, kur gjyqtari Shehu ka kaluar pranë tij dhe e ka provokuar me fjalë. Kjo është thithje për mua, sepse ky i ka vetëm ky i ka vetëm vend punës, vllai tim. I ka vetëm vend punës, jo vllai i ka vajtur aty. Ky është një tundim nga ana e gjyqtarit për vllai, që vllai të nevrikoshe që të fliste. Dhe i ka thënë që ti më ke marrë pronën, pa drejtësisht, pa vërtetim fakti, pa asnjë lloj dokumenti i ka thënë. Nuk ka kërcënuar vllai jo? Jo, nuk e ka kërcënuar. Duke qenë se neve jemi ankuar në institucionet ligjzbatuese të shtetit shqiptar, ky tash për të mbrojtur veten ka vajtur dhe i kundërpërgjigjet vllait tim që të mbulojë atë të keqe që ka bërë për të mbajtur veten në krye. Pas denoncimit të gjyqtarit, Emin Myrtollari ka dhënë sqarimet në polici dhe do të procedohet në gjendje të lirë. Vllai i tij, së bashku me përfaqësuesin ligjor të familjes, thonë se shumë shpejt do ta padisin gjyqtarin Besnik Shehu. Ne do ta padisim për të gjitha bemat që ka bërë ky, duke na grabitur pronën me çakanin e qelbur. Bën pa drejtësi në emër të drejtësisë. Ky gjyqtar. Dhe ky ka deklaruar me gojën e tij që unë kam shirtuar ç'është gabim. Dhe sot ky për të mbrojtur atë vetë bën këto veprimet. Neve do bëjmë siç e ka procedura ligjore, akt kallëzimi në prokurori për
këto qëndrime antiligjore të gjyqtarit të çështjes, i cili ka bërë veprimtari të ndërgjegjshme antiligjore për t'i garbitur tokën klientëve të mi dhe mbështetur në akpadi të rreme, në plan vendosje të rreme dhe tani kërkon alibi që të largohet jashtë shtetit sepse gjoja është i kanosur. Nuk i ka vajtur klienti im këtij si sot ky tek dere shtëpisë tia, po gjithajam e kundërta, ka vajtur ky atje dhe e ka provokuar. Këto gjëra neve do t'ja kalojmë prokurorisë, ajo të bëjë një hetim të plot. Myrtollarët janë në gjyq për pronat në fshatin Porodin me shtetasin Aq Eraxhiu. Gjyqtari i shehur në vitin 2016 ka dhënë një vendim në disfavor të vëllezërve Myrtollari, vendim i cili u apelua, por edhe apeli la në fuqi vendimin e shkallës së parë. Tashmë çështja ndërmjet palëve ndërgjyqëse për pronat është në gjykatën e lartë. Gjykata e Korçës ka lënë në burg 3 persona të arrestuar për vjedhjen e katedrales disa ditë më parë. Arrest në burg u caktua për Ronaldo e Lorenz Berberaj, si dhe 15 vjeçarin me inicialet RSH. 3 personat akuzohen për vjedhje të kryer në bashkëpunim. Ditën e djeshme, gjykata liroi për mungesë provash Ioni Sigarin dhe Genci Arifin. Për vjedhjen e katedrales janë në kërkim edhe 2 persona të tjerë. Më 2 shtator, 5 personat grabitën arkën e katedrales, ku vodhën rreth 200.000 lekë të reja. Gjykata e Korçës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për juristin e hipotekës së Korçës. Mbi Elvis Gjatën rëndon akuza e mashtrimit kryer në bashkëpunim, pasi ky i fundit i mori një shumë prej 8.000 eurosh një gruaje nga Librazhdi lidhur me një çështje gjyqësore. Mësohet se veprën penale Gjata e kishte kryer përpara se të emërohej në hipotekën e Korçës, çfarë let kuptohet se kjo çështje nuk ka të bëjë me pozicionin e tij shtetëror. Arrestimi i tij erdhi pas denoncimit të rastit në prokurorinë e Korçës nga personat e dëmtuar. Pas një konflikti me ish-dhëntrin e tij, 54 vjeçari Nizami Bezat e ka goditur atë disa herë me sëpat duke e plagosur rënd. Ngjarja ndodhi në fshatin Kamenic të Korçës mbrëmjen e së dielës. Shkak i konfliktit dyshohet prishja e lidhjes me vajzën e autorit dhe problemet e lindura pas së ndarjes. 25 vjeçari i plagosur rënd ka marrë ndihmën e parë në Spitalin Rajonal të Korçës dhe më pas është transportuar për në Tiranë. Sipas mjekëve, 25 vjeçari i goditur nga ish-vjerri ka marrë dëmtime në kokë dhe qafë. Policia ka shoqëruar 52 vjeçarin Bezati në komisariatin e Korçës, si dhe ka ngritur një patrull përballë shtëpisë së autorit për të shmangur një hakmarrje nga familjarët e 25 vjeçarit që mbeti i plagosur. Një person i moshës 60-70 vjeç është i gjetur i pajet në fshatin Gjot të Kavajës. Trupi është gjetur në një kanal gjatë mesditës së djeshme dhe është ende i pa identifikuar. Sipas policisë, në trupin e gjinisë mashkull nga qyra paraprake nuk janë konstatuar shenja dhuna apo dëmtime. Policia i drejtohet qytetarëve që të telefonojnë në numrin 112 për të ndihmuar në identifikimin e trupit të pajet. Në momentin që u gjet, ai kishte veshur një këmish me mëngë të shkurtra, ngjyrë të bardhë me vija blu dhe të kuqe, si dhe pantallona ngjyrë blu e errët. Pohetohet gjithashtu për të zbuluar shkaqet e vdekjes. Një grabitje me armë ka ndodhur në sektorin e minierës së Munellës në Puk. Persona ende të pa identifikuar kanë kërcënuar me armë rojen e objektit dhe më pas kanë grabitur kablot elektrik. Sipas punonjësve të ministrisë, të cilët kanë njoftuar menjëherë policinë, grabitësit e maskuar janë larguar me shpejtësi në drejtim të qafbarit. Ndërkaq, koncesionari ka kërkuar marrjen e masave për identifikimin dhe kapjen e autorëve të grabitjes. Sa kaq, koncesionari turk pritet të mbledh bordin dhe të mbyll aktivitetin deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes. 3 persona kanë mbetur të lënduar si pasojë një aksidenti të shënuar në Bilisht. Një mjet tip Benz humbi kontrollin dhe doli nga rruga. Policia prangosi drejtuesin e mjetit pasi dyshohet se shpejtësia tej normave të lejuara shkaktoi daljen nga rruga të makinës. Një prej të lënduarve u transportua në Tiranë për mjekim më të specializuar. Ndërsa në një tjetër aksident në rrugën dytësore Lezhë-Milot, 2 persona kanë mbetur të plagosur. Një mjet tip Benz dhe një mjet Opel janë përplasur në fshatin Marka Tomaj. Për pasojë janë lënduar 2 personat që ndodheshin në mjetin Benz, të cilët u dërguan në Spitalin Rajonal të Lezhës dhe ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në mjetin tip Opel nuk ka të lënduar, vetëm dëme materiale. Shkak për aksidentin është bërë shpejtësia e lartme, të cilën udhëtonin 2 mjetet që u përplasën.
Një makinë tip Benz është djegur në orët e parë të mëngjesit të djeshëm në qytetin e Vlorës. Ngjarja ndodhi në lagje 28 nëntori, ndërsa mjeti tip Benz ka qenë i parkuar poshtë një pallati. Mësohet se automjeti është në pronësi të një 27 vjeçari me inicialet RB. Menjëherë sa poshtë konstatuar zjarri, ekipet zjarfikse kanë britur në vend ngjarje dhe kanë neutralizuar flakët, pavarësisht se mjeti ishte shkrumbuar pothuajse plotësisht. Nuk dihen ende shkaqet dhe motivet e ngjarjes, por policia përveç zjarrvënies së qëllimshme nuk përjashton edhe një shkëndijë elektrike të mundshme. Duke e filluar nga 1 janari i vitit të ardhshëm, në zonat e banuara nuk do të ketë më kazino elektronike. Ato do të zhvendosen në zona të përcaktuara me ligj. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, Ministri i Financave Arben Ahmetaj deklaroi se me zbatimin e ligjit për lojrat e fatit do të reduktohet edhe numri i kompanive që operojnë në këtë sektor. Ndërkaq Komisioni ka rrëzuar dekretin e presidentit për lojrat e fatit, ligj i cili u kthye nga meta më 31 korrik të këtij viti. Kemi filluar një fushat pastrimi të zonave urbane, që në 1 janar të 2019 bëhet realitet me gjithë shtyrjen e disa viteve më parë. E dyta, unifikuam dhe ritëm taksimin. E treta, kemi reduktuar numrin e kompanive, nuk kemi dhënë asnjë leje që të jetë firmosur, 1 leje për lojrat e fatit. 0. Nga 40 kanë shkuar 20 kompani. Nuk i kemi riportërir as niptet që për shkak të xhirove të tyre në rënje në disa vende t'ja riportërisnim në një vend tjetër. Jo, as këtë se kemi bërë. Lojrat e fatit, tani detyra është që ti kufizojmë e reduktojmë. Me atë regjim të ri që fillon në datën 1 janar të 2019, ne të ndihmojmë gjithmonë e më shumë reduktimin e këtij fenomeni, edhe influencën negative sociale që ka të shumë familje, dhe të kemi mundësi që edhe nëpërmjet platformës së re teknologjike që është bërë për monitorimin e lojrave të fatit, kemi mundësi që ta monitorojmë më mirë sektorin dhe të mbledhim më shumë të ardhura për buxhetin e shtetit. Nga dita e sotme, autoriteti rrugor shqiptar do të nisë rehabilitimin e 2 segmenteve, përkatësisht atë Shkodër-Muriçan dhe Lezhë-Shëngjin. Në të 2 segmentet parashikohet që ndërhyrja të jetë plot në të gjitha elementet e saj me qëllim edhe rikthimin e rrugës në standard. ARSH njofton se janë bërë grafikët e punimeve, ndërsa policia rrugore do të jetë në mbështetje për të orientuar trafikun që do të krijohet. Sa i përket aksit të dytë Lezhë-Shëngjin, ARSH thotë se kjo rrugë do të jetë e bllokuar në të 2 senset e saj, konkretisht në vendin e quajtur Knall. Trafiku do të devijohet në rrugën Knall-Kune. Autoriteti kërkon mirëkuptimin e drejtuesve të mjeteve deri në përfundimin e plotë të investimit. Me 3 fëmijë e sëmur, Liria nga Fieri apelon për ndihmë për djalin e saj 27 vjeçar që prej 2 muajsh ndodhet i paralizuar në shtrat. Ëma kërkon ndihmë që djalit i mundësohet një mjekim më i specializuar jashtë shtetit. Quhet Ervin Haxhiraj, është 27 vjeç dhe prej 2 muajsh nuk mund të lëviz. Një ndërhyrje kirurgjikale në palcën e shtyllës kurrizore nuk ka mundur të rikthejë lëvizjen të Riut nga Gorishova. Vetë Ervini ka treguar se gjithçka ka nisur rreth 1 vit e gjysmë më parë, kohë kur u shfaqën edhe simptomat e para të ankthit dhe prej asaj kohe për të kujdeset e ëma Liria dhe 2 motrat, të cilat për më tepër janë me aftësitë kufizuara. Vetë bëma operim kurriz. Ku bëhet operim? Në Tiranë te pesa. Ja tani jam paralizuar gjithë dhe gjokës, edhe poshtë. Për mund djes dhe inje. Po çfarë nuk kanë thënë mjekët? As të inje nuk më kanë shëruar edhe inje. Më ka thënë që do vish të bësh terapi të muaj për muaj. Kurimi i të birit është shumë i vështirë për nënën e tij. Vetë Liria ka treguar se bashkëshorti ka ndëruar jetë 11 vite më parë dhe vetë me kujdeset edhe për 2 vajzat me aftësitë kufizuara. Ndërsa ka shtuar se gjithçka e bërë deri tani nuk e ka përmirësuar gjendjen shëndetësore të birit, Liria ka bërë apel për ndihmë. Unë kërkoj nga juve, nga të gjithë, jashtë vendit dhe Shqipërisë brenda vendit, duaj që djali im të vej jashtë shtetit, po pati mundësi të më shërohet, sido që të jetë puna, që të shpëtoj këtë djalë. Nuk di nga
nga të shkoj. 2 vajzat i kam të sëmura. Të pamundur për t'i dhënë zgjidhje kësaj situate, 4 pjesëtarët e kësaj familje përballen përditë me vështirësi të shumta, me shpresën se nesërmja do të jetë më e mirë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi në Mitrovica se Beogradi nuk do ta njohë pavarësinë e Kosovës. Javëve të fundit kemi dëgjuar se ne do ta njohim pavarësinë e Kosovës, por mund t'ju them se kjo është një gënjeshtër e hapur, kjo nuk do të ndodhë, ka thënë presidenti serb. Vučić është zotuar për kompromis, por ka theksuar se këtë nuk do ta bëjë në këmbim të drejtave të serbëve në Kosovë. Gjatë fjalimit në Mitrovic, Vučić u ka bërë thirrje qytetarëve serb që të luftojnë për të drejtat e tyre në Kosovë. Askush nuk do të na poshtërojë, le të më quajnë tradhtar, unë nuk punoj kundër vendit tim, ka deklaruar ai. Vučić ka folur edhe për kufit, duke mohuar se është dakord për ndryshimin e tyre. Kur u thonë se dua të ndryshoj kufirin, nuk po u thonë të vërtetën, është shprehur Vučić. Presidenti serb theksoi se Serbia po bëhet çdo ditë më e madhe dhe se Beogradi nuk ka patur kurrë më shumë mbështetje se në këto momente dhe për këtë ka falenderuar Rusinë. Presidenti i Kosovës ja ka revokuar lejen për të vizituar komunën e Skënderajt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Vendimi i Haradinajt erdhi pas protestave të qytetarëve shqiptar të cilët kundërshtonin këtë vizitë. Ministri i Jashtëm Pacolli ndërkohë deklaroi se për këtë vendim morën mbështetje ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka njoftuar se i ka tërhequr lejen e dhënë presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që të vizitojë këtë të diel fshatin Banj të komunës së Skënderajt në Drenicë. Tërheqja e lejes është bërë pas protestave të qytetarëve shqiptar të kësaj komune, të cilët kishin bllokuar rrugën duke vendosur gur dhe objekte të tjera të ndryshme me qëllim që të parandalojnë vizitën e Vučić. Përmes një postimi në Facebook, Haradinaj ka njoftuar masën e marrë pak me vonesë për presidentin serb. Siguria e qytetarëve është mbi të gjitha. Kam tërhequr lejen e dhënë nga Ministria e Punëve të Jashtme për vizitën e presidentit serb në zonën e Drenicës. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Kryetari i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari, ka thënë se Vučić nuk mund të kalojë përmes rajonit të Drenicës pa kërkuar falje për krimet e bëra nga forcat serbe në Kosovë gjatë luftës së fundit. Që neve në Kosovë kemi 15.000 vranë, 1.600 zhdukur, vetëm komunën tonë kemi 128 zhdukur. Do të unë solidarizohem sekretari komunës me qytetarët e komunës time, do të që nuk mund të kaloj presidenti i Serbisë pa kërku falje mbi dhunën, mbi viktimat, për masakrat që kanë ndodhë gjatë viteve 98-99 në tërë vendin tonë dhe bie të kalojnë Drenicë sikur s'ka ndodhur asgjë. Në ditën e parë të vizitës së tij në Kosovë, presidenti serb qëndroi në Zubin Potok e Zveçan, ndërsa një ndalim. Ndërpresim pasi do të shkojmë live në Partinë Demokratike për të ndjekur zonjën Jorida Tabaku. Komisioni Europian ka rrëzuar zyrtarisht ligjin special Rama Fusha për shkatrimin e teatrit kombëtar dhe ndërtimin e kullave me paratë e drogës dhe të korrupsionit, një ligj korruptiv dhe klientelist. Qeveria e mbajti të fshehtë për 4 ditë letrën e Komisionit Europian me qëllim manipulimin e opinionit publik, por përgjigjja e Brukselit është e qartë. Qeveria ka shkelur ligjin. Përgjigja e Komisionit Europian qartësisht i jep të drejtë opozitës për shqetësimet kryesore. Patëm të drejtë kur u shprehëm se ligji shkel parimin e konkurrencës. Patëm të drejtë edhe kur akuzuam qeverinë se kishte një paracaktim dhe një klient preferencial që ishte kompania Fusha. Prandaj dhe qeveria shpiku ligjin Fusha për të grabitur tokën e teatrit kombëtar dhe për t'ia dhuruar atë një kompanie me qëllim ndërtimin e kullave me paratë e krimit të drogës dhe të korrupsionit. Siç dhe vërehet në letrën e dërguar nga Komisioni Europian që u bë publike sot,
Përgjigja erdhi si rezultati këmbguljes së opozitës dhe aty thuhet qartë se qeveria dhe bashkia kanë shkelur me të dyja këmbët procedurat e prokurimit të hapur, duke mos mohuar për asnjë moment ndihmën që qeveria i ka dhënë kompanisë Fusha nëpërmjet dhurimit të tokës publike. Por sikundër edhe letra artikulon qartë, Komisioni Evropian nuk është një institucion gjykues për saktësinë e ligjit në fjalë në raport me kushtetutën e vendit. Për një veprim të tillë është përgjegjëse gjykata kushtetuese, e cila sot mbahet e bllokuar nga majoranca pikërisht për të prodhuar ligje si ky, si ligji Fusha, për të kënaqur interesat e oligarkëve, për të pastruar parat e kriminalëve dhe për të pastruar parat e drogës. Partia Demokratike zotohet se do të luftojë deri në sekondën e fundit për të rrëzuar një herë mirë ligjin dhe mega aferën korruptive kriminale të grabitjes së pronës publike dhe të shkatrimit të teatrit kombëtar. Përgjigjja e Komisionit Evropian u dha qytetarëve dhe opozitës fitoren e parë. Mesazhi është i qartë: të bashkuar ne mund ta ndalim të keqen, ne mund ta rrëzojmë të keqen. Faleminderit. Ky ishte reagimi edhe njëri Partisë Demokratike përmes deputetes Tabaku në lidhje me letrën e EKS për çështjen e teatrit kombëtar. Si më tej me të tjera lajme, kërkesa e luginës së Preshevës për t'u bashkuar Kosovës duhet të shqyrtohet në kuadër të bisedimeve me Serbinë. Deklarata u përsërit nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili nënvizoi se kjo kërkesë e tyre është ndërkombëtarizuar në pikën më kulminante të saj. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka përsëritur qëndrimin e tij se kërkesa e komunave Preshev, Bujanovac e Medveq për t'u bashkuar Kosovës duhet të shqyrtohet për zbatim në kuadër të procesit të demarkacionit që do të zhvillohet me Serbinë. Përmes një postimi në Facebook, Thaçi ka deklaruar se kjo çështje mund të zgjidhet. Kjo çështje do të diskutohet në kuadër të demarkimit të kufirit prej 430 kilometrave ndërmjet Kosovës e Serbisë dhe mund të zgjidhet. Mëtej Thaçi ka adresuar një mesazh edhe për pjesën tjetër të spektrit politik në Kosovë, duke nënvizuar se ata nuk duhet të mbeten në robër të dhuratave të anti-shqiptarit famkeq Aleksandar Ranković, por të punojnë për korrigjimin e historisë dhe rritjen e sigurisë për të ardhmen evropiane. Kjo marrëveshje sipas tij sjell më tepër paqe dhe stabilitet në rajon, si dhe Kosovës i hap rrugë të sigurt dhe të shpejtë për në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Në kulmin e debateve për çështjen e kufive dhe pas vizitës së presidentit serb në Kosovë, presidenti Meta është takuar këtë të diel në Durrës për një drekë pune me homologun e Kosovës Hashim Thaçi. Meta ka publikuar një foto me Thaçin duke shprehur kënaqësi për takimin, teksa thotë se rritja e shkëmbimeve të gjithanshme mes dy vendeve është prioritet i përbashkët. Po kështu presidenti i Republikës shprehet se në interes të këtyre qëllimeve duhet të vijojë dialogu Kosovë-Serbi për të garantuar njohjen reciproke mes dy vendeve. Është me rëndësi vazhdimi i dialogut për normalizimin përfundimtar të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, që do të garantojë jo vetëm njohje reciproke midis dy vendeve, si dhe të ardhmen e tyre në BE, por edhe një bashkëjetesë të përhershme midis shqiptarëve dhe serbëve në interes të gjeneratave të ardhshme, shkruan presidenti Meta në Facebook. Kryeministri grek Aleksis Tsipras ka deklaruar se Greqia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë me kusht për mbushjen e angazhimeve të veta. Gjatë një konferencë për shtyp në Selanik, Tsipras ka mohuar edhe ekzistencën e çështjes çame. Greqia mbështet hapjen e negociatave me Shqipërinë, por kryeministri grek nuk ka hezituar t'i përmendi Tiranës plotësimin e angazhimeve me fqinjet. Gjatë një konferencë të gjatë për shtyp në Selanik, Tsipras gjithsesi ka deklaruar se bisedimet me Shqipërinë janë në një klim pozitive. Negociatat po zhvillohen në nivel ministrash të jashtëm të dy vendeve. Ato janë çështje të vështira, por bisedimet janë në klim pozitive. Është e qartë, në mënyrë që Greqia të mbështesë hapjen e kapitujve të negociatave të integrimit, duhet që të kryen një sër reformash dhe premtimesh që ka bërë qeveria shqiptare. I pyetur për marrëdhënies Shqipëri-Greqi, Tsipras komentoi marrëveshjen për detin, ndryshimet në tekstet shkollore, çështjen e varrezave në Shqipëri, ndërsa ka shtuar se tema më kritike e reformave është ajo e të drejtave të minoritetit grek. Gjatë konferencës, Tsipras ka folur edhe për çamërinë, duke mohuar ekzistencën e çështjes çame. Gjithashtu, disa përpiqen ta fusin nga dritarja çështjen çame. Nuk ekziston kjo çështje. Çështjet që do të diskutohen duhet të jenë të zgjedhura mirë dhe me mençuri. E ndërsa ka mohuar ndryshimin e kufive me Shqipërinë, kreu i qeverisë greke është shprehur se nëse mes Kosovës e Serbisë do të ketë një marrëveshje të tillë, Greqia nuk ka asnjë arsye sipas tij për të mos qenë dakord.
Zgjedhjet parlamentare në Suedi shkaktuan ngërç politik pasi asnjë nga koalicionet kryesore nuk arritën të marrin shumicën, ndërsa një parti e ekstremit të djathtë që bëri fushat kundër emigracionit shënoi rritje të ndjeshme. Politika suedeze pritet të përfshihet në negociatat të gjata për formimin e qeverisë mes frikës së demokratët e ekstremit të djathtë mund të përfshihen në ekzekutiv. Suedia parashikohet të përballet me javë dhe muaj të gjata negociatash për formimin e qeverisë së re, pasi zgjedhjet parlamentare të së dielës përfunduan duke shkaktuar bllokadë politike. Dy koalicionet kryesore nuk arritën që të marrin shumicën, ndërsa demokratët suedez të ekstremit të djathtë shënuan rritje me premtimin e tyre për politika të ashpra kundër emigracionit. Kryeministri suedez Stefan Löfven, i cili kryesoi bllokun e qendrës së majt, bëri thirrje për bashkëpunim mes partive politike, mes shqetësimeve se opozita e qendrës së djathtë mund të tentojë të formojë një koalicion me ndihmën e demokratëve të ekstremit të djathtë, një parti që sipas mediave ndërkombëtare i ka rënjët tek lëvizjet neonaziste. Gjatë një tubimi pas mbylljes së qendrave të votimit, kryeministri Löfven deklaroi se do të qëndronte në detyrë gjatë javëve të ardhshme. Në mbeten edhe 2 javë deri në hapjen e punimeve të parlamentit, do të punoj me qetësi si kryeministër duke respektuar votuesit dhe elektoratin suedez, deklaroi kreu i ekzekutivit, partia të cilit mori 40.6% të votave, duke u dhënë atyre 144 vende në parlament, ndërsa koalicioni i qendrës së djathtë mori 40% të votave e përkthyer me 143 vende në parlament, ndërkohë demokratët suedez morën 18% të votave ose 62 vende në parlament, ndërkohë që gjatë legjislaturës së kaluar kishin siguruar 12% të votave. Forcat anti-emigracion duket se po gëzojnë mbështetje të madhe në vendet europiane të lodhura nga fluksi emigrator i vendeve të lindjes së mesme dhe të Afrikës. Një sulm me thik dhe shufra hekuri la të plagosur të paktën 7 persona, 4 prej të cilëve në gjendje të rëndë në kryeqytetin e Francës, Paris. Autoritetet arrestuan një shtetas me kombësi afgane i cili dyshohet si autori i sulmit. Për momentin është përjashtuar mundësia e një akti terrorist. 7 persona mbetën të plagosur, 4 prej tyre në gjendje të rëndë pas një sulmi me thik dhe me një shufër metalike në kryeqytetin e Francës, Paris, njoftoi policia vendase. Autori që pretendohet të jetë me kombësi afgane u arrestua menjëherë. Disa burime njoftuan se nuk ka shenja që rasti të cilësohet si terrorist. Në disa raportime është thënë se në mesin e të plagosurve 2 prej tyre janë turistë nga Britania e Madhe. Sulmi ndodhi të dielën pak para mesnatës në verilindje të kryeqytetit francez. Sipas mediave franceze, i dyshuari sulmoi të huaj duke therrur me thik 2 burra dhe një grua, e më pas duke plagosur dhe disa të tjerë. Ne jemi duke trajtuar urgjentisht këtë incident dhe jemi në kontakt të ngushtë me autoritetet franceze, bëri të ditur zyra jashtme britanike në një deklaratë. Personat armatosur hynë këtë të hënë në zyrat qendrore të kompanisë shtetërore të naftës në Libi dhe sipas mediave vendase, autorët duket se janë militantë të Shtetit Islamik. Dëshmitarët thanë se kishin parë re të mëdha tymi duke dalë nga ndërtesa, ndërsa personat armatosur ishin përleshur me oficerët e sigurisë. Raportimet e mediave në Libi thonë se persona të maskuar kanë sulmuar selinë e kompanisë shtetërore të naftës në këtë vend. Retymi janë parë pranë zyrave të korporatës kombëtare të naftës në Tripoli, ndërsa zyrtarët e sigurisë besojnë se militantët qëndrojnë prapa sulmit. Faqja e internetit Observatori Libian raportoi se disa persona të armatosur u përleshën me oficerë të sigurisë përpara se të sulmonin ndërtesën, ndërsa televizioni Alan raportoi se disa sulmues të grupit Shteti Islamik shpërthyen eksploziv. Përleshjet mes grupeve të armatosura rivale kanë shpërthyer ditë më parë në Tripoli, edhe pse në qytet ka patur sulme të herpashershme nga militantët. Shteti Islamik ka marrë përgjegjësinë për një sulm vdekjeprurës në zyrat e Komisionit Kombëtar të Zgjedhjeve në muajin maj.
Shqipëria sfidon Skocin sot në mbrëmje me një objektiv të qartë, sigurimin e 3 pikëve. Kristian Panucci është i vetëdijshëm për forcën e kundërshtarit, por nuk bën kompromis me dëshirën për të fituar. Në futboll thuhet se formacioni fitues nuk ndryshon, por kur luan në 2 takime brenda 3 ditësh dhe kur përballket 2 kundërshtar me modul loje totalisht të kundërt, je i detyruar të ndryshosh. Për këtë nuk ka asnjë dyshim Kristian Panucci, thjesht duhet të presim për të parë formacionin dhe modulin që ka ndërmend për të sfiduar Skocin. Ka menduar disa ndryshime referuar dhe takimit me Izraelin. Do të shikonin në fush. Duam të jemi kompetitiv, s'dua të përsërisim gabimet e pjesës së parë ndaj Izraelit. Janë 2 module të ndryshme loje. Shpresoj që ideja ime të shkojë mirë. Skocia luan me topa të gjatë. Do të ndryshoj diçka, kam idenë time. Do të luajmë 2 ndeshje në pak ditë, është vështirë. Në qoftë se do të përsërisim gabimet taktike, atëherë do ta paguajmë shtrenjtë. Shpresoj të jemi të vëmendshëm. Pavarësisht se përballë do të kemi një kundërshtar të hekur, Panucci nuk bën kompromis dhe as nuk kënaqet me një pikë. Ndaj Skocisë kërkon fitoren. Natyrisht nuk zbresim në fush për një pikë, zbresim për të fituar. Do të bëjmë gjithçka për ta fituar këtë takim. Njohim defektet që kemi. Kemi përballë një kundërshtar të plagosur që ka humbur dhe Belgjikës në miqësore. Luajmë në një ambient të vështirë, por nuk vim për të marrë një pikë. Tekniku italian shpjegoi edhe grumbullimin surprizë të Ergy Skaçës, një ftesë e bërë në momentet e fundit pasi ishte zgjidhja më e mirë e mundshme pas dëmtimit të Lilës. Ansia Golli shfaqet sërish si kapiten në vigjilje të sfidës kundër Skocisë, por prezenca e tij në fushë sërish nuk është e sigurt. Për Agollin kjo ka pak rëndësi, ky është një vendim që i takon trajnerit. Rikthimi i Agollit ishte një lëvizje e bushme e Panucit. Një rikthim i cili shërbeu më shumë në dhomat e zhveshjes se sa në fushë, pasi Binaku bëri që mungesa e Agollit të mos ndjehej shumë. Ashtu si në takimin e parë të Ligës së Kombeve, Agolli paraqitet në krah të trajnerit me statusin e kapitenit, por jo të titularit, pasi ende nuk është vendosur nëse do të luajë apo jo. Tani çdo lojtar që vjen në ekipin kombëtar vjen për të luajtur. Pastaj zgjidhet dihet që e bën trajneri, kështu që më vjen apo s'më vjen mua keq, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që skuadra të ecë përpara dhe të marrë një rezultat pozitiv, pse jo. Ashtu si dhe Panucci, Agolli është nga të paktët lojtarë të cilët e kanë provuar ndjesinë e të luajturit në Hapten Park. Mendoj se do jetë një atmosferë mjaft e mirë për çdo futbollist që të luajë në këtë stadium dhe këtë duhet ta shfrytëzojmë pozitivisht për të dhënë akoma më shumë në lojë, duke futur pa emocione dhe duke dhënë më të mirën tonë. Shqipëria udhëtoi drejt Skocisë nga terminali i zakonshëm i pasagjerëve, por ky detaj nuk e ka zbeur as pak harmoninë brenda grupit. Armand Duka, presidenti i Federatës së Shqiptare të Futbollit, nuk e shpjegon dot këtë refuzim, por për News24 shprehet i bindur se Shqipëria e ka potencialin e duhur për të kualifikuar për herë të dytë në një Europian. Kombëtarja është nga të paktat gjërat që sjell emocione dhe festë tek shqiptarët. Një familje e madhe që i mbledh ata kudo që ndodhen. Pavarësisht faktit se me kombëtarin krenohemi të gjithë, jo gjithnjë, kuqizin ka marrë ato që meritojnë. Skuadra së Kristian Panucit ju muhuaj një kërkesë për të pasur shërbimet e terminalit VIP. Kjo për arsye faciliteti, në një kohë kur brenda një harku kohor shumë të shkurtër i duhet të udhëtonin drejt Skocisë. Pavarësisht këtij detaji të cilin Armand Duka nuk e shpjegon dot, atmosfera në radhët e kuqizinëve dukej pozitive. Në fakt nuk është një luks që ne kemi kërkuar për ekipin kombëtar, por duke pas parasysh në 3 ditë do bëhen 2 ndeshje, ngarkesë shumë e madhe. Qoftë dhe fizike, do u thotë dhe 3 orë, mbi 3 orë, rreth 4 orë për në Glasgow, kalimi nga VIP-i do ishte më komoditet, gjë që ne kemi bërë dhe në shkuar, nuk mundësua, nuk e di pse, njëherë na u tha po, pastaj jo, nuk e di pse. Fitoria kundër Izraelit erdhi pikërisht në momentin e duhur. Një 3 pikësh që riktheu harmoninë brenda grupit, besimin ndaj trajnerit dhe shpresë për të ardhmen. Por gjithsesi ishte edhe një përballje e cila duhet analizuar për të marrë maksimumin nga transferta kundër Skocisë. Ishte shumë e rëndësishme për të ndryshuar këtë lloj atmosfere për ekipin. Kjo nuk do të thotë që ekipi ka bërë më të mirën e mundshme, por gjithsesi ka arrit një fitore. Por i duhen shumë gjëra për të bërë, ka shumë gjëra për të përmirësuar, për të shku dhe për të arritur objektivat që ne kemi për të qenë pjesë e Europianit 2020. Tash jemi para një ndeshje tjetër, do të thojmë për Skoci, për një ndeshje shumë të vështirë, kundër një kundërshtar që aq më tepër në shtëpinë e vet lut shumë mirë, do të thonë, me futbollist me kualitet, por gjithsesi do përpiqemi të bëjmë më të mirën dhe të kemi një rezultat pozitiv atje.
Përpara se të niseshin për në Glasgow, trajneri Christian Panucci ka zhvilluar dhe seancën e fundit stërvitore në stadiumin Elbasan Arena. Ashtu siç ndodhi dhe me Asia Gollin, tekniku italian bën prapaktheu, duke befasuar teksa ka rikthyer në skuadër gjyskaqën. Me sfëshori 7 shkurtër nuk ishte pjesë e listës së parë, as në seancat e para stërvitore dhe as i grumbulluar për takimin kundër Izraelit, por çuditërisht u shfaq në stërvitje para ditën e së dielës, duke u bashkuar grupit i cili do të luajë takimin e dytë të vlefshëm për Ligën e Kombeve. E mbyllim edicionin me një njoftim të rëndësishëm për të gjithë teleshikuesit tanë. Sot u mbyllën transmetimet analoge dhe digjitale në të gjithë qarkun e Tiranës dhe Durrësit. News24 njofton shikuesit e vet se transmetimet e tij mund t'i ndiqnin në platformën RTS dhe digital. Të gjithë teleshikuesit që ndjekin transmetime televizive përmes teknologjisë analoge duhet të pajisen me dekoder digital toksor të tipit DVB të 2 universale ose të jenë të pajisur me aparat televizori që ka të inkorporuar dekoderin e këtij tipi. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, duke ju falenderuar për vëmendjen, ju ftoj të klikoni në balkanweb.com. Njiheni aty me këto dhe informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ndajemi për pak momente, ritakohemi sërish në orën 15.